Shumë mirë se vini në këtë fillim sezon. Drita çuna, drita. Duart do fillojnë edhe një herë, fillojnë edhe një herë. Mirë mbrëma të mirë se erdhët në këtë fillim sezonin në Bum. Ja ku jemi këtu me Rozana Radin, me dy djemë njëmë simpatik. Jemi këtu me Rozana Radin, për sëri jemi këtu me Rozana Radin, mirë se erdhët, se që kemi një atmosferë të gëzuar këtu në studio, sepse sigurisht fillon emisioni joni parë, sot ka filluar shkolla, Duart Rokitje për gjithë nësit që ka filluar ditën e parë të shkollës, por, Duart Rokasim edhe Rozana Radin, Duart Rokasim dhe njerë tjetër, bravo, o po jemi pak finishëm, si kur s'kemi në mësë se këllëti, si kur jemi më letë, më këshu, o që, si kur, ku vajti, e? Ku është Shokofjori? Ma Shokofjori ku është? Mos ta e kanë sekuestruar dhe këtë? Mirëmbrëma, që kemi filluar? Apo mirëmbrëma se kotë mërë? Mirëmbrëma, po bëjë prova si ta dëgjova zëri nga lartë. Tani dëgjoktu. Më ishte... Dëgjoktu, ullu aty. Shkojora 19? Ullu aty dëgjoktu! Ma, ullu 19 e 2 minuta. Ullu aty dëgjoktu! Jemi në transmitim, mirëmbrëma dhe mirë se vini në orar, ku je, ke emision për të bërë një rëmë. Maj, ku shë Shokofjori këtu? Ti e Shokofjori. Po atër, që shkjo logari që më kërkon? Jo, pa hapra tani se më që dire të lutem. Kjo ishte një asistim, mendova se të sekuestruan. Po se duhet më sekuestruan në mua? Ku duhet më vetë, kështu t'i gjoj? Shko i shpi? Po jo, po jo, jo. Kam hal tjetër, Rozi. Qali ke? Ka këvuar djali shkollu sot? E, pa Duart Rokitje, Duart Rokitje. Suksese! Një Duart Rokitje të madhe për mësuesi! A, hali madhi kërën, hajtë du rogu këla majtani, e? Vërtet, mësuesit kanë halë, Rozi, po edhe në prindërit, Rozi, nuk mbetemi pas. Jo, edhe në prindërit, më falë, edhe ju prindërit, mbeteni gjithmon pas, apo së mbeteni pas. Moj, e dikse edhe me vonesun. Pse? Sepse kam qënë duke printuar formularin e vetë deklarimit, bëra një 20-30 kopje t'i kemë, Rozi. Qashkjo? Plus që ka kosto, mora një pako me... Qokolata? Po jo, me formata 4. Ullu të tapen pak sytë se e për gjumësh. Jo, nuk jam fare për gjumësh, vërtet jam zgjuar që në pikë të mëngjesit, po plotëso formulare, po maske... Po që do këto, me që do këto, qar janë këto? Ti kërkon shteti! Po, ku mërvesh nga regullat ti? Formular vetë deklarimi, ku thuet unë prindri nëzënsit, filan fisteku, që ndje klasën filan, deklaroj nën përgjegjësin timet. Personale... Stop, personale të trupit tëndë, të vetës tëndë. Po, sigurisht personale, se gjendja shëndetësore e fëmijës tim është mjaftë e mirë, dhe nuk kam asnjë pjesëtar të familjesime të prekur me COVID-19. A, ku e diti që nuk paske asnjë pjesëtar të familjes tënde të prekur me COVID-19, 18, 17, 16? Me thënë drejtën, jam pak në sikletë se nuk e di. Tani, ose duhet të bëjmë tamponin gjdo ditë, ose... Qarë është të i gjatë? Ate që përdoni femërët. Moj, tamponin moj. E me kur hynë dhe kur delë. Që janë të gjëra në qa kordove kompletë? Që janë gjëra në që orientove tani të lutë? Nuk thujem televizor. Nuk kam halin e formularit të vetë deklarimit. Që ke këto vjen të thua tampon? Këto e përdoni femërët, nuk thujem këto gjëra në televizor. Moj, tamponin moj. Testin moj, testin. Që vërteton nëse je infektuar me COVID-19 apo jo. Po nga ta di unë moj, ja, po gjumë. E di unë me, e di unë. Po të më pyës është mua, a ka probleme Shokofjori, në me thënë, të trupit të vetë? Po. Se mu që kur ka lindur, të shtinë. Kudoj që e qonë, hope u lafër një ljullin, i bëhet ca pudha. Po e ka nga alergjia moj. Alergjike patur që ku ke lindur. Ashtu kanë lindur. Si kanë daj unë alergjin nga COVID, i thuaj. Po, je simptomatike me Shokofjori, je simptomatike. Vetë mu që kur kam lindur, nga ma e thojt, dhe ma e kokës, kam qënë asimptomatike. Si e the, moj, si e the, nga maja e thojt. Ti me thënë të drejtën, je asimptomatike nga këtu e lartë, Rozi. Më mirë që si jam të këtë. I shfaqë simptomat e pasere, por të flasim pak për shkollën, për ditën e partë të shkollës, se vërtet më ka lodhur ca këj formulari i vetë deklarimit që është shpikja më absurde. E ruzu i toksor, po më thua e kush e bëri këtë shpikje njerë, se... Besa. Kush besë? Shahini, ministresha moj e arsimit, moj se më të shmënde, moj e ro. Ministresha në arsimit, ministresha ka ikur, është larguar. Kur iku, si iku, pëse iku, me kë iku? E me ta dhe mund, ta përshëndes. Miru pafshim, do këte e një ti. Më të para shumë vites, në Ameriku shkote. Por nuk ka iku në Amerikë e këngu. Rozi, është ku zonja ministresha. Përve ca dëme të tjera dhe pasaj do largohet me kënajsi të madhe. Se kur e tha që do largohet, si e unë tashme kam njëftuar edhe kryeministin Rama, sepse që kam marrë një vendim, që nuk do të vazhdoj të qëndroj në Shqipëri për te i këti mandati, rjedhimisht nuk do të përshihem në zgjedhje. Aaaa!
por gjithsesi procesi mos i morë sot nisi. Normalisht, me maskat e syt dhe me... Ti qesh sot, por nuk e di se të shpun ka bërë bashkia për nisjen mbar të sezonit... Turistik të shkollave. Vet Zoti Veliaj ishte dje. Me pem, ose me një lopat, ose me një qese, ose me një baklava në dorë. Jo, kishte kry pun me gjitha këto, Rozi. Tek shkolla Jeronin Derad. A, ku, aty që janë gjithë Covid? Jo të gjithë, më jo. Dovete, as tuaj se të gjithë. Le të themi një e katërta e mësuesve, Rozi. Po mirë që nga mirë, po ka premisa? Por më mirë, po. Por të rritur me? Kusht të rritet, mëj? Numri infektuarve, jo, larkë shoft, këtë gjithë njerë, Zotin Veliaj, sa bukur, jeni një shi propaganda sot për sot, por Rozi ende nuk e ka kuptuar këtë. Tregoja një Rozit, se si vetëm ju dini të shisni për mjalt, edhe... Kosin, për trupin tim. E bëj me shumë dashuri. Bëhet keqe, s'ka problem, këtu jemi, ne të presim. Se kësha menduar kur që duja mbrinim kësaj dita, do t'inagurohet vepra oksidentale. Po ja ku jemi, edhe mund të me plot gojën, ta gëzojmë shkollën e re, Jeronim Derada. Për të kitë përë, për të aktuar ti mërë të kësini. Ja, me mikun tim, Kalif Al-Kawari, po flisim pak edhe i tha... Eshtë fenomenal, e kam mik. Edhe unë besoj që në ditët e vështira duken miqtë. Kur ditët janë me diell edhe koha është e bukur, të gjithë janë miq, edhe janë të gëzuar me njëri tjetrin. Dëgjoj, donë dëgjoj se në zanatin tënd duhen shumë këto gjëra. Ti them publikisht sa mirënjohës jam sot. Shoku tim, miku tim, vllai tim Kalifa bin Yasin Al-Kawari është e nga Anadoli vlla ky. Një fotografi me distancim social. Afroni, afroni. A, a vështirë është. Shkrep armatë, shkrep se na morë frymën, na morë. Falenderoj të gjithëve gazetarë. Po duar trokit më. Pse e moj? Duat më sekuestrojnë dhe mua, shoku fjalë. Ty sa qef kam të më përplasin një herë. Kam 4 vjet më përplasi asnjëri s'më përplas. Pse? Më doli shmir ti po të ka thën ty që nëse do të sekuestrohesh do të përplasin. Po ne jemi popull që përplasim me kohë me njëri tjetrin, shoku fjalë. Aty ke më mirë. Mos u ngopsh. Aty e kam aty aty. Nëse na erdhat. Era e parë që vjen për këtë sezon. Problemi madh, vazhdoj. Sa do vini Zoti Rama? Mirë se erdhat. Suksese. Suksese, po se ka mbaruar shkollën Zoti Rama. Po jo më për punën e kabinetit të ti. Po tani tu e suksese një jetë për punën e kabinetit. Edhe më gjerë madje, edhe më gjerë. Shkoi Zoti Velia dje tek shkolla Derada? Shkon shumë çokash. Po, është. Vetëm pak minuta më vonë doli dhe ish deputetja e Partisë Demokratike zonja Albana Vokshi, që tha, le çata. Si çata? Sa bukur. Po sa më është bër. Po ku i luën flokët me disa bukur ai kishte flokët. Ku ja pemoj? Ua, po çdo psuar. Ua, ku ja pa. Në teleskop ja pash, po ja pash në televizor kur doli. Gjatë kisha mendjen të dëgjoja se çfarë tha, nuk u mora shumë paraqitje, po merresh ti pita shumë. Shije. Po, shumë simpatike zonja Vokshi. Më shëndri shtëpia, nusja gjinos bukuria. Le të mbetemi tek përmbajtja, Rozi, se zonja Vokshi tha. Le përmbajtjen e kishte shumë të mirë shoku. Tha që 1.4. Je vetëm e ke lëshuar pllumbat përfundimisht. Zoti Rama, e kemi emisionin e parë për këtë sezon dhe duhet ta mirë kuptojmë edhe Rozin se emocionet. Ke nisur prap. Avazin. E nisëm avazin, po edhe ju në mos, se ne e nisim e rinisim, po ju nuk ndaloni kur, Zoti Rama. Po poja që zonja Vokshi thaj se 1/4 e stafit është me COVID. E infektuar, pra me COVID, infektuar. Shkoj sot edhe Eriola, gazetaria jonë, bëri një vëzhgim në përshkolla. Se si zbatoheshin masat anti-Covid, maska e distancimi sociale... A mund jam gjithë nga burat që distancimi... Maskat e distancimi sociale... Mund jam gjithë nga burat që tua, distancimi social, asocial, super social! Tek shkolla Derada, prindrit, si ndijen? Prindrit? Po ndajem prindrit. Si po ndajem? Nga distancimi social. Shikues të bum, këtë të hënë nisi viti ri shkollor, jo i zakonshëm dhe një sfidë, jo vetëm për nxënësit, por dhe mësuesit dhe prindrit. Rregullat e reja për shkak të pandemisë koronavirus dhe mësimet turna. Keni fëmijë të shkollor? Po, kam. Çfarë klase? E kam 2, në klasë 8 dhe në klasë 4. Si ndihesh me fillimin e vitit shkollor? Ta provojmë sot këtë vit. Sa për këtë sigurisë. Ta provojmë se ky tash ky vit i me vështirësi. Tash edhe ne do bëjmë sakrificë pas kemi çat. Çfarë ju kanë thënë për formularin e deklarimit ato ta bëni? Unë e bëra se di.
Se dita që unë kam zhyshën ka dalë me Covid edhe të ka zëvëndësuse, edhe ma e vogla që duhet, ku duhet, ku di zhyshët, ku dhe stajet, në thonë. Zhysha e fëmijës duaj? Edhe ma edhe vogla, se kam dy, unë edhe tate edhe të dyja, të dyja kanë dalë, këtu kanë dalë në më topë, që ta shqip se dita, shqip ta popin, nuk e di. Se dhe edhe kjo, dhe i në aldhjet, jemi në më punë, dhe dhe në më punë, me i ma me qunë shpi, se di, nuk e di. Formularin e deklarimit zonja keni bërë? Akoma jo, sepse unë kam transferuar nga një shkollë në tjetrën edhe... Dima, çfarë klase filloni sot? Klas 5. Po. A do të mungoj shoku në bank? Po, shumë. Formularin e deklarimit e keni bërë? Në fakt, na erdhin çik me vonesë njoftimi dhe ishin mbyllë gjitha, dhe në mëngjes nuk janë hapur. Do ta bëni çdo ditë? Shumë na kanë thënë. Formularin e deklarimit? Jo, akoma. Formularin e vetë deklarimit e bë? Jo, s'kena bërë gjë. Nuk e kam thënë? Jo, s'kena bërë gjë. Vetëm sa i solla lash aty dhe çum. Kaq. Si e kanë mësimin me turne? Turne. Formularin e deklarimit e keni bërë? E kemi bërë, po që të bëhet për ditë është pak i vështirë, sepse vim i sillim dhe do i kemi dhënë punë. Më kupton? Janë disa masa tash që nuk e dim. Situata në për shkolla në kryeqytet. Ka nevojë të na thuash kjo ishte se e pam ne se çfarë ishte. Një konstatim. Po, hënjer. Ashtu ku ata qetësoj qytetarët kudo që ndodhen në Belgjikë, në Amerikë, në Kinë, po sidomos njerë, në Bangladesh. Shqiptarët, më shqiptarët. Pra shqiptarët që jetojnë në Bangladesh, e kudo që ndodhen. Bangladesh. Aty aty të bëj Bangladesh për i pa. Ti je Tiranëse. Ju nuk të muzikë regjia. Po shpejt. Lajmi nxet nga fura. Ka dhën plazmën e ti! Ka dhën plazmën e ti, jo kshu, nuk ka më Covid! Mbaroi Covidi, po, po. Po ku ishte nxehtësia e këtij lajmi? Ja, po ta them, po ta them Covidin. Tu? Që më mirë të tifuzosh një reçel me glikoare me pak përshesh, se sa të marrësh plazmën e Lali. Vazhdo. Ti e the, ti e the. Por, po. Ju qeshni, ndonjëherë Lalieri qesh edhe nga sikleti, e ke vënë re? Gjithmonë nga sikleti. Por... Bravo! Ja, ama sa mirë ju njohim. Ja të shojmë pak si e dhuroj se shkoj me delegacion, jo vetëm. Ashtu, a? O të lutem shumë, por nuk po jepje ti gjak. Si e dhuroj, që jetë si vetë a i, a i. Më i modhin Tiranë, sot për sot. Jo është gitarë i më i modhin vend. Ashtu, a? Tiranë, si dhe me reperat, si dhe me reperat Lalieri, kush është më i modhin vend? Unë si një pacient i shëruar do t'jem ndoshtë nga të parët e stafit dhe bashkisë tonë që të dhuroj plazmë. E kam lënë që tendën t'jem dhurus i plazmës. Kam një lajm të gëzuar. Si ke qenë? Je lodhi çik, je lodh shumë. Po për sa do të zgjas, unë jam gati që të bëja të dhurimin, kështu që kur t'jeni gati ju, më thoni nga do shkojmë edhe. Me gjë pas keni me kaq ngut, po merremi me ju. Dhe dyta, kur e kam dhe e kam kaluar, do bëhem pastaj donator, kështu që një që dhuron, sa herë mund dhuroj? Nëse unë dhuroj sot, kur është hera tjetër që mund dhuroj? Pas një muaj, çdo kush mund të dhuroj. Mos pandej se po na bën një shkencë të madhe. Tu je vendi i parë? Po. Okej. Okay. Si jeni ju? Si po shkoni? Nga sy dukeni mirë? Jo, jo, jam mirë. Tu? Këtu te kjo si duket e pas kanë zakon ti bëjnë bujë. E po gjaku omël. Besoj se më takon mua ta konsideroj këtë mënyrë të foluri si të pamatur. Lumë shënduar, falenderit shumë. Pas 3 ditë që eja prapë për analizat, si thua. Do bëj dhurimin tjetër. E po sot e meritoni pushimin. Shumë falenderit, ishte kënaqësi. Kam filluar të mos e kuptoj këtë njeri. E bëri atë që pritej Rozi. Ishte aq i parashikueshëm gjesti i tij sa nuk u emocionua askush. Shkoi, shishi dhe bëri atë. Sa vetëm. Aktin që ti nuk do kishe guxim ta bëje. Me shirin deri këtu që po thoshin liga, që vin këtu. Shpua Rozi. Ja nuk dua. Dha gjakun e tij. Po lirin e këtij vendi. Po jo për lirin. Po edhe për të shiruar nga Covidi. Po Rozi. Dhe me këtë gjest që bëri, siguroj 15 kronika televizive
37 live në për portale. 4 foto, apo jo, 24 foto, 24 foto, video, edhe disa bumerang. TikTok. Bumerang. Rozi, ja, kështu, pra, kështu. Gjithë si gjesti ishte, vërtet. Por të malë në gjyre? A mamës më malë në qekë të mua tani. Po pse moj? A mamës më qaj mua këtu. Se lëti që pikon, unë jam atyre ndjeshme, Rozi, por që ditërisht, nuk më doli asë një pik loti gjatë momentit që Lalieri dha gjakun e ti. Më të kalim pak në publicitet, ani, se nuk lam një ripa marë në përgoj. Sa qefe kam të pjesën që marim njerëzit në përgoj. Po ti thua njerë numërin e telefonit, se ka plot qytetarë që kanë halle dhe shojmë bum si një dritare ku mund të zgjidhin problemet dhe shqetësimet e tyre. Ndoshta jo çdo problem, ne jemi në gjendje ta zgjidhim, por ama të paktën. Të paktën lekët ja u marrim. Z problemeve tuaja. Bravo, bravo. Keni kërcyer aq bukur sa Rozi u mallëngjye apo nuk mallëngjeve. Puta legjeni nga pjesa e gjoksit kur kërceni ju, po. Rozi, unë mendoj që ti në këtë pjesë të dytë të emisionit... Mos mendo, Shukufjari, mos mendo, se po mendove ti ku futëm në grobë të gjithë. Se? Po ti sa filloj ke mendime ti. Po sigurisht i ka të fella, Rozi. Por në pjesë të dytë të emisionit e di që ne trajtojmë probleme dhe shqetësimet e qytetarve. Po. Dhe sot do të sjellim rastin e Fabianit. Sille. Fabian Sorra është nxënës i gjimnazit Eqerem Çabej në Tiranë. Fabiani trajtohet nga Bashkia e Tiranës me bursë si familje në nevojë. Mirë po, ti duhet ta kesh dëgjuar, Rozi, Lalierin që del për herë në televizor. Lalieri thotë një tatë gjera, Shukufjarë. Mirë, kjo dihet, nuk ta them një gjë të re, po nuk e ke dëgjuar ti për shembull zotin Veliaj ditët e fundit që thotë ne do të jemi pranë zënësve, pranë prindërve, sepse ne do t'ja bëjmë më të lehtë vitin e ri shkollor, sepse janë marrë të gjitha masat. Çfarë masash? Sepse masat anti-Covid, sepse ne përpiqemi me mishë me shpirt që nxënësit e Tiranës ta kenë mendjen vetëm tek të nxënit, sepse problemet e tjera, pra tek dia, pra që të mësojnë, sepse problemet e tjera i kemi të nxëna. Ja zgjidh vet ai Lalieri, pavarësisht se Fabiani, që thash përfiton bursë si familje në nevojë, nuk e ka marrë. Pse? Po ha, pra, nga që bashkia... Ja lecon në jetën. Nga që bashkia nuk e ka parë të arsyeshme. Dhe si çdo dëgjojmë, Fabiani nuk qenë kërka as i pari dhe as i fundit. Që nuk e ka përfituar bursën që duhet t'ja ofronte Bashkia e Tiranës. A, që na themë, Shukufjori, se mos është i pari. Dhe pikërisht këtu nis edhe problemi i Fabianit. Alketa Çeku. Fabian Sorra, nxënës në gjimnazin Eqerem Çabej, ka përfituar bursë nga Bashkia e Tiranës si familje në nevojë. Gjatë vitit shkollor 2019-2020, bursa nuk i jepet. Edhe pse shuma që përfiton nga bursa është tejet modeste, ajo për Fabianin do të thotë shumë, sepse babai i tij është invalid dhe ka të pamundur për të punuar. Unë përfitoj një bursë nga Bashkia e Tiranës sepse jam familje në nevojë. Dhe si çdo vit, shkolla më lajmëroi që të shkoj tek njësia administrative numër 4 që të pyes për dokumentat. Por e vetmja përgjigje që më ka dhënë njësia është që ne nuk kemi informacion dhe nuk merremi fare me bursat. Një punonjëse, aty kam pyetur shumë herë atë punonjëse, jo vetëm unë, por edhe babi, dhe e vetmja gjë që na thonte ishte që nuk merret njësia me këtë punë dhe nuk kam asnjë lloj informacioni. Sa muaj rresht ke shkuar tek njësia administrative për të kërkuar informacionin që të nevojitej? Kam shkuar nga muaj tetor deri në muajin shkurt. Në muaj tetor, nëntor, dhjetor, janar, punonjësja nuk e dinte që njësia merret me dokumentat e bursave. Dhe vetëm në muajin shkurt, kur u ballafaqua me mua dhe administratoren, e mori vesh që bursat ishin tek njësia numër 4. Në fund të qershorit më vjen një email nga bashkia që më thotë që ti nuk je përfitues i bursës sepse je jashtë afatit. E kam marrë në telefon administratoren pastaj dhe vetëm ajo që më ka thënë, meru me punonjësin, nuk kam çfarë të bëj më. Babai është invalid i grupit të parë, prandaj kërkoj dhe unë që ta marr sepse më takon. Ne jemi dhe 4 fëmijë gjithsej me një invaliditet të babit. Keni pas korrespondenca me Bashkinë e Tiranës në lidhje me këtë problem? Po, edhe kam shkruajtur dhe e-maile Bashkisë Tiranës, edhe kam jam drejtuar vetë bashkisë, kam edhe e-mailet që i kam shkruajtur. Kërkesa juaj kush është?
Kërkesa ime është që të përfitoj bursën sepse nuk është faji im. Dhe duke qenë se jam dhe familje në nevojë, unë ato atë ndihmë nga bashkia, derisa e përfitoj duhet që ta marr, sepse nuk është faji im, është faji i njësisë numër 4. Duar trokasim për Fabianin, për të dhëm pak edhe kurajo, e dëgjuam Fabianin që thot mua bursa më takonte. Oh. Dhe vërtet, bursa i takonte. Teorikisht, po. Mirë po, problemi qytetarve, Rozi, pikërisht, është, që praktikisht nuk e marim. Tek zyrat e shtetit, pra tek jo bashkia, po si ka mundësi që e arroj bashkia Fabianin? A një. Po, si ka mundësi? E disa se pun ka bashkia. Është i familje me 4 fëmijë, nuk mundet që të jetojnë shumë dhe të shkollohen vetëm me kempin e babaj, Rozi. Shumë kam bërë, Shokufjori. Por është detyre bashkis, më se nuk po ja falë. I takon ajo bursa Fabianit, nuk është se po bën se vap bashkia, Rozi. Në regu, pa, se nuk e japin. Të gjitha kushtet për ta përfituar bursën nga bashkia e Tiranës. Hë? Dhe është pikërisht bashkia që ja mohon bursën Fabian Sorës. Dhe si çdo e shohim më vonë, Rozi, nuk është vetëm Fabiani që se ka përfituar bursën. Po, e di, unë kam edhe Fabian të tjerë. Dhe e di çfarë bëhet. Çfarë? Luhet ping-pong. Shishi pas kanë filluar të mbajnë grupin në formë. Njësi administrative, bashki, bashki, njësi administrative. Mirë është që mos ja bëjmë biografi njerëzve. Jo, jo, po pas kemi bërë ndeshje në mesin e tjetrit. Ja, të ndjekim pak se çfarë i kanë thënë Fabianit tek njësia administrative. Jam drejtuar njësisë nga muaji tetor deri në muajin shkurt. Jo vetëm nga unë, por edhe nga babi. Të sqaruan ato të bashkisë, se ta e sqaruan jo, me djalin? Jo, tha shko tek njësia. Ato më thanë që ka mbaruar afatet. Duhet të kisha arë që në nëntor djali, tha. Pse, unë nuk kam arë fare? Në nëntor të luha për mbusha, ti që arë? Unë kam arë në nëntor, në vjetor, kam arë edhe më ke thënë që nuk ka punë njësia. Ka arë dhe të mundi për pare në qopse e mamen. Që ka qenë, unë nuk e di që do me thonë ti, për nuk mund të të bësh një veprim tjilë që tu që s'ka qenë Edmondi për këtë qërçak, unë kam shku në bashki, unë nuk di gjo, të shti, me që bërë edhe këtë për bursën e djalit, o do e gjesht ti, o do e gjej unë. Gjej e ti, unë të vetëm në thuj, të marrë numërën telefonë. Mondi, mondi të shikojë, nuk e di pse duhet... Ja, ta marrë të zonjën telefon pra një në tënde. Nuk merë me bursa në shkollë dhe unë, që bashkia merët me këtë. Bashkia, të shikojë prapë në bashki. Ato janë bëllur. Do njëftoj edhe administratorin, me heqesh bursën e djallë. Për që motivi, baj? Të kam në gjo borë që... I kam bajt bashkia me një rolatë, mërë, i kam bajt me mujë, i kam bajt atje... Atëhere, të them kaj, unë kam shkun në tëtorë, edhe në bashki. Kam faktë të moj sa hapen kamerë. Nuk i vetëm ti, mërë, disa vita kanë atë që përka dikë bashkia në e rrasin e me. Djek... Tani si funksionon? Normalisht duhet të ti dorëzoj të njësia dhe ne ti qojmë. Në regu, të shtim thua këti që, unë kam 65 liba, në regu pas ka da buar kjo. Hajta zhjithër. Zakonisht, tek shkolla, kur hapen bursa, që unë e kam si se ka punu në arsim vetë mësuste dhe drejtorisht i lajmërojnë zënësi që janë me bursa. Po, shkoni në njësit bëndore. Po, më kanë lajmëru mu. Unë kam ardhë këtu pastaj. Po? Edhe më ka thoi që ne nuk meremi fare me këtë punë. Meret bashkia. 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 Nuk merre me bursa në shkollë dhe unë, bashkia merret me këtë. Nuk merre me bursa në shkollë dhe unë, bashkia merret me këtë. Asnjëri nuk ka dorëzuar dosje për këtë vit se nga që morën gjithë me tërmetin e datës 26. Punojësja e njësisë administrative thotë jo, nuk merremi ne me këtë punë, pastaj del që merren. Po e ka pasur. Njësisë administrative me këtë punë, mirë po u dëgjua fare qartë skemën që përdor bashkia e Tiranës dhe njësia administrative. Ja pasojnë njëri tjetrit, po? Deri sa të kalojnë afatet e aplikimit, dhe nxënësit në këtë mënyrë nuk e marrin bursën. E tha fare qartë punojësja e njësisë administrative. Dëgjoj edhe një herë. Kam në gjë borxhe. Kam bajt bashkia me një rollat, mori. Kam bajt me mujë, kam bajt atje. Nuk, atëre. Të them kaq kam. Ti vetëm ti, mori. Disa vite kanë ato që ka dik bashkia në rrasin. Nuk e di. Pra është skem fare e qartë. Shu e lozi lojën e ping-pongut Shokufjori. E bashkisë dhe e dëgjuam punojnësin që tha janë ndjekur shumë zënës në si këtë mënyrë. Dhe kjo është e turpshme. Ti mohosh bursën zënësve dhe të dalësh çdo ditë në ekran duke bërë propagandë e duke ushitur sikur je pranë familjeve në nevojë, edhe është duke vërtet skandaloze. Shokufjori bën diçka tjetër. Pa imagjinuar. E hedhë edhe letra kështu, poshtë banke, i thot jam fansi juaj më i madh zënësve. Po çfarë fansi? Kësaj thon të bësh propagandë me hallin e tjetrit. Po mirë kush ka hall. Këtë radh shkoi Alketa Çeku, gazetarja jon, tek njësia administrative numër 4.
Sapo kam ardhur tek njësia administrative numër 4 në Tiranë për të kërkuar informacion. Jam Alketa, gazetare televizionit Ora, pra nesh ka ardhur Fabian Gësora, duke din që ose e mba një mëndë të rast, ka kërkuar që në muajnë të torë informacion nga ju, dhe ju i kemi thënë që unë nuk meremi ne me këtë punë. Sapo i kanë drejtuar pyetjen punojnësës, ajo me forcë ka mbyllur sportelin, ku këto veprime ndodhi me një media, me ndohë se çfarë mund të ndodhi kur qytetari thjesht vjen për të kërkuar informacion. Nuk e dëgjove pyetjen? Ah, okay. Atëherë, e njihni rastin e nxënësit Fabian Sora? Ka ardhur tek ju që në muajin tetor dhe ka kërkuar informacion çfarë dokumentesh duhen? Problemi i nxënësit. Po. Është që ai do të aplikojë për bursa studentore, për bursa nxënësi. Familje në nevojë. Nxënësit ka ardhur. Si pretendon, ka ardhur para afatit të hapjes së bursës. Nxënësi nuk ka ardhur në periudhën që janë hapur aplikimet. Ai ka ardhur në shkurt. Ai nuk ka ardhur në tetor? Jo. Nuk ka ardhur në nëntor? Bursa janë hapur në nëntor. Babai i nxënësit nuk ka ardhur në nëntor? Zonj, jo, nuk ka ardhur. Jo. Nuk merrem me bursa shkolle unë. Bashkia merret me këtë. Nuk merrem me bursa shkolle unë. Bashkia merret me këtë. Kjo është e turpshme që po gënjeni. Hajde pak tutje. Ke ardhur në tetor këtë? Po, kam ardhur 5 muaj rresht, nga tetori deri në shkurt. Lutem Fabian, shkresa zyrtare. Ne kemi diskutuar edhe bashkë me administratorin. I ke kërkuar informacion për dokumentet? I kam kërkuar informacion jo vetëm unë, por edhe babi. Kur të vija dhe të thoja që bashkia më tha më jep një letër që ju nuk merrni me këtë punë, ti nuk pranohet më hipje. Ju doq bursa sepse ju nuk i keni dhënë informacion çfarë dokumentash duhen. I detyroni shpjegim. Janë autorizim janë lekët që i takojnë me ligj dhe ju si keni dhënë informacion për këtë. Nuk merrem me bursa shkolle unë. Bashkia merret me këtë. Mungesa e informacionit ka bërë që nxënësi mos ta përfitoj bursën, ndërsa Bashkia e Tiranës vijon të luaj ping-pong me njësinë administrative numër 4, sigurisht duke penalizuar shtresat në nevojë. Më heqesh bursën e djalit. Për çfarë motivi mbaj? Kam ne gjë borxhe. Ka mbajt bashkia me një rollat, por i ka mbajtur me mua, i ka mbajt atje. Nuk, atëre. Të them kaq tamë. Ti vetëm ti, more. Disa vite kanë ato që vagadik bashkia në rrasin. Nuk e di. Ja, ja. E pe reagimi, po e ka parë Alketën, i ka thënë, i ko goce ta shi se s'ka më buk, ngele të kërku buk të. Mere dhe kursa, unë i ka bashkia të gjona. Rita një herë dhe dy herë, të thashe në e parë ka vetëm panine, herë në dytë s'ka më buk. Dhe ne sot kemi treguar me fakte se si nxënësit Fabian Sora i është mohuar pa drejtësisht bursa. Ndaj i bëjmë thirrje Bashkisë së Tiranës të reagojë më një herë për t'i dhënë bursën që ja dogjëm pa drejtësisht gimnazistit Fabian Sora. Paçim. E keni detyrim ligjor dhe moral. Nëse nuk njihni detyrimet morale, të paktën keni frikë ligjin dhe nuk ju kërkohet asgjë, vetëm të zbatoni ligjin. Është skandaloze ti mohosh bursën familjeve në nevojë, është një gjimnazist që ka nevojë për atë bursë, sepse jeton në kushte vërtet të vështira ekonomike dhe babai e ka të pamundur që vetëm me pagesën e kempit të rris 4 fëmijë. Dhe përpara se ta mbyllim Rozi, ne çdo mbrëmje në emision do të falenderojmë Vera Grabockën. I love you Vera. I love you. I love you. Dhe përveç Verës, do të falenderojmë çdo mbrëmje në Bum mjekët, ata që po sakrifikojnë aq shumë në këtë periudhë pandemie. Çdo mbrëmje do të falenderojmë një shërbim. Është minimumi që mund të bëjmë për mjekët, infermierët dhe personelin mjekësor. Ti shprehim mirënjohjen tonë. Vërtet po bën një punë heroike në këtë periudhë tepër të vështirë. Duke mohuar ndonjëherë edhe familjet e tyre, duke i marrë malli për fëmijët, për nënën, për babain, dhe ndonjëherë të smurët që janë në kushte të vështira, mjafton të shikojnë sytë e mjekëve dhe sikur jeta do të rifillojë nga fillimi. Faleminderit për gjithçka bëni. Duart rokitjen e natës së sotme do të shkojnë veçanërisht për mjekët, infermierët dhe personelin mjekësor të shërbimit neurovaskular, stroke dhe post-stroke për përkushtimin dhe shërbimin shumë cilësor ndaj pacientëve të shtruar. Veçanërisht shefi të shërbimit doktor Drimi Dobi. Ne shohim edhe foton e mjekëve të shërbimit. Entela Basha, Old Sitaka, Ermir Lo dhe Eris Ranxha. Faleminderit për gjithçka. Do të jemi sërish nesër mbrëmje. Natën e mirë. Natën e mirë.